Ndodhëm në fshatin Kovrak të Istogut, këtu tek familia Belego, pra të Adem Belego i cili këtu tek 8 vitet e fundit ka fermën e deleve. Ai në fillimet e tij ka pas fermën nga Druri, por këtu 3 javë të fundit ka ndërtuar e të shkojmë të shohim edhe të përshëndesim, edhe pse jot na fol, na tregon për krejt fermën e tij. Përshëndetje. Ai e mirë? Mirë, faleminderit. Çish po kalon apo lodhesh? Mirë shumë. Faleminderit për mikpritjen. Edhe unë e tjeka që ke firmën e dele, po këtu po shoh që edhe pula ki. Po, kim do. Sa për vete? Sa për vete, po. Atëherë na po vazhdojmë te firma edhe diskutojmë. Spare, tregam sa është numri i delave. Numri i delave dikun është 160 deri 170, kanë para afërt. Po, edhe qingja ka. Edhe qingja, ja, qingja janë dikun 60 deri 70 copa. Po. 60 deri 70 copa. Atëherë unë vetëm se kam fillim që 8 vite e ke këtë fermë, kështu që tregam ja ato fillimet e tua edhe se çysh nis dita në këtë fermë. Po, si që dita nis në ora 7. Filloj në mund, mas po hi kontrolloj, krejt që shion të kjon, hi u qes, po. U qes në mund një 5-2, 6-2, sa në sash nevoja. Tjetra, në mund e këshim edhe për uj, shumë që shumë gjendja ty në mirës, a është stabile, e dhe mund që kjo që dhe mund përfundon me nxesi, në që kaq përfundon dhe mund. Në i ka dikun 40 minuta në nxes. Pun? Pun i ka, 40 minuta i ka në nxes, mas sanena të në shi, Shy me tjirat, pa dhe, qka po bon, te po bon. Po, une e tregova që fermën në fillime e ke pas prej Drurit. Tash këto 3 javë të fundit e ke ndërtu këtë shtall, edhe besoj në fillim ke pas vështërsi, që shkanë qenë ato fillimet e tua? Nga ka ardha ajo ideja në shta me njës me fermë u marë? Fillimi të nahi është të vështirë. Ideja është kështu, ideja e kom paka shumë edhe prej dojve. Se dojtë e minën s'ta pjenë marrë me tu, me blektori. Edhe me blektori, e ta në shpejt tyri më ka arë mund që ajo ide. Edhe është me fjallë tjera, i du fort. I du, po. Edhe përqata. Përqata si. Edhe e ke njësë, po qyshka në reagu në shta familja, kur i ke tregu që po merësh? Familja, se unë ja kom njësë ma spori vish me dy copa. Me dy copa, ka pas vite që i kom bo deri në 400 copa. Po. Më honë për 3 vjetë e kom pas 400 copa. Po është punët më Cila, honë... Cila u konë shkaku që tash se ki këtë numër? Po tash, po t'ka dzaj, është puna këtë o konë të veni. Po. Më honë 400 copa e më konë ku e më konë në në bishkë. Më honë që i kom pa bletë djele tash në kurbone e në shritë dhe... Këtë afro me ma qëknej? Është orë diri që Edhe ti shohim që shtë? Po? Edhe tash, po, këtë konë shkaku i veni. Ta shë kom po venin, ta shë apet me nëj me mëri qatë numër ku jëmë fanë. Po. Dhe më honë, qatë numër, një akru qatë i numër, ne qatë numër nuk besoj që rrë. Po e ke pa që në shta pjesa... Ama që ta shënë diku 160 dhe 170 co, po të reguar po. Që janë. E ke pa që në shta pjesa e blektëris ka fitime, edhe në shta kjo ka qenë edhe arsua për mu marë, përveç asaj që i danë shumë. Po atyre, mos më pas fitime asë ishe marë me tu. Qatë është puna, këtë Kom punu 17 vite në dërtimtari që. Po. Edhe kom lënë në dërtimtarin e jo morë me tu. Ka pos shumë shok e me që shështë një që më kanë thonë pse. Po ideja kon që aja se nashtë edhe onë në rekomponi i dupe në zonë delet fort, po edhe ljot kom më hakë shumë edhe në tu. E dhe mon kur t'i dojsh edhe po. Arrinë gjithë shka me tu. Delet po më duke t'i dojshë ma shumë, se me ljot nashtë ta kështë fillu mu marë. A e mendoj në jërë në tarëmën? Mendoj edhe me tu, po nuk po mëj më mëri në dyonët. Nuk mëj më mëri. Fuqia punëtore është mundese madhe. Po. Shumë, dhe mund prej familje kom përkrahi shumë të madhe, po fuqia punëtore nuk ka qysh po kemë qëtë nga. Po, shtallën e ke ndërtu besoj krejt me forca tua, edhe në shta përkraje prej komunës, ke pas, prej shtetet.
as nuk im kon komunë më vjet as kur gjon çdo gjë kjo ka ndodhur se kam nis shtallën çdo gjë ka ndodhur domon mëna natë tu pi çaj me fjalë thjeshta me bo me vllazën ti po dert çik kjo kon as dhe me nis shtallën dhe me nis kur çik as ke pas po a ke pas vështirësi në shtatë në pjesën e financimet për ndërtimin e kësaj se gjithkusht ka ka pak po mohon na të në atë aspekt, zë fesh, kohë ka pak, po... Hajde, hajde, qëre kësh në ardhë. Po më do këtë kjo video ka ma shumë se te. Hajde, zamër këtë? Po, kjo ka ma jak shumë. Se po më do këtë ka ardhë me marrë një qëngjë, a? A po shkanë me marrë një qëngjë? Hajde, babi, hajde zërë një qëngjë. A ka ma mirë se me dashtë edhe fëmija punën që te e bërë? Po, shumë interesantë, se si fëmija, si këtë antarë të shpizë, po dhe të ndimojnë besoj në punë. Pa problem. Unë natën me nxjes, domthonë në 7 ora vit e tu. Po. 7 ora, kur është 7 ora unë jam te tu, non stop jam me shoqe ose me çika ose baba vjen ose dikush pa orë, më kushi çka jam ka boj në ka shans. Domthonë. Po, e tregove me çka ju shan, besoj që tash na kena me vazhdu me ushy. Po. Edhe tokat i keni t'jujat. Po. Kem tokë, diku një hektarë gjysë e kam tentë, lëhën dë babë, stokë dë babë, me kjo tjera, e toka me qira kem këgjarë. Po, edhe ushimin e kanë krejtë, dhe më thanë bio, qyshe i mbjellë në jo? Krejtë e kanë bio, dhe më në zdo gjë e kanë bio. Apo vazhdojmë? Po. Edhe më tregën të anë e se qka kena me funksionu? Tash është koha. Hajte, a më nesh me dalë? Që kam Ramoni ju në të merë më pëmje, që është të e majtë? Se po mdo këtë pjesën kështu që i ke nda, është për shkak qingjavë. Kjo është, dhe më honë që të dele që shtuën, që të ashti, kjo dhe më honë dohat 2-3 dit e dojtë që të. Po. Mas 3 dit e mund jam e lëshu me tjera. Po. Nëse po honë ma shumë, dhe të me arritë venin pak ma shumë. Apo vazhdojmë na? Po, të ashti. Po, me më tregu. Të ashti po të tregoj kështu është puna. Tash na këti qesim delet jashtë, im që të gazhdijet kemi mi fshim ka pak, i fshim, edhe jaqesim silajën edhe grunin jaqesim. Masa ndej, jaqesim dera këtu të në vinë mëna vetë. Po, tani për me ongër ushimin. Aja është dera kryesore? Aja dera kryesore, po. Kështë që na po vazhdoj me i qelë njëherë, me i qitë jashtë edhe vina këtu prapë. Hajde. Hajde. Hajde zamër edhe të menive. Atëre na i lirum këto, këto sa orë dhëtë me qëndru? Këtu qëndru e dikon 25 minuta, të në gjësua të mohon. Dëri sa e përgatit të mushime. Sa punë me përgatit të një qitë, e një qua për kërëna. Po kështu gjatë sezonës në shtatë verës dimrit dalën kjo pjesë, në shtatë verës ilshane, rinë ma gjatë jashtë? Verës po ilshuem në stopa e verës në zakonërës jemi të në verën bjeshkë. Po. 6 muaj ditë në bjeshkë atje, me në gjesë lëshuar në bjeshkë Ujo hëndë e ka 2 zyës, me 2 zyës e dhe në 7 mbromë ja petë lëshut, që shtërë. Ta shardhëm këto dhe kena me pastru vendin. Ta shti kemi me pastru, me një të shi, edhe me afqit silajin dhe grëmënin. Hajte, po vazhdojmë. Hajde të vim si lojën, se këto e fshin djali. Hajde, okej. Hajde, shkujmë.
Pësë që tash përfundoj edhe mas kësaj shkën grune. Po tash të shkën grune, të mam përmi se vash edhe grune, t'i ku një 50 kg grune. Unë sot po të ndimoj, po kështu kështë e mbanë këllicën edhe të e qatë grunin. Kështu e mbanë në stafshusja ose djonë. E po. Baba, shpeshe dhe baba. Qëka të ka thonë baba kur ke doshtë me qelë këtë fermë, fillem? Se atëherë dë vjetërit jënë marë me blektëri. Opa. Shesh më pregu fjallë. Baba, mas poj, ju kom rinjë që me në shupunë në detintarisë. Po. Se ka di pa dhe qështë që është sa mujë më arrej me to. Mhm. Më arrej dhe me to. E tash, tash kom përkrahe shumë nëllë për jove. Shumë për babë, për vlazënive, për gjithë familjes. Po, cila nështë ta ka qenë sfida ma e madhe se na i moment gjatë tyre 8 viteve, që ke thonë, vala pse lëshova punën e pse po mirëna me to? Alla i më thëmë drejten, kur nuk më kanë rinë punën dhe të të rrisë e kom qëtu për to. Kur? Dhe së qëmë pishmën që kom qëtu, si në të ushë këtë më ndryshë. Dhe të të rria ka pat një rrugë. Po, ke punu për dikën tjetër. Po, ka punu për dikën tjetër, ty jem të punu për vetë. Po. Ty jem të punu i zdo zhjo, që ka të punu e dhe më honë për vetë i për qëtë familje të eme. Po naj sfid, naj vështërsit madhe. Vështërsit, mlaja, nuk kom posë diçka kështu. Vështërsia me madhe jemi ashtë në bjesh kur të shkoj, kur të kom naj ditë me shije, me mjekull. Po. Qa jo vështërsia me madhe, po që të gjosë absolut nuk kom mundon kur të shkoj. Ja del. Ja del, zdi gjoja. Na e përfundum ushqimin, delë të shkanë me him branda, po po më bëm përshtypje pjesa e këtyre që besoj është për merë, po, rëthoja. A vazhdojmë na i tregu që që keme ndu këtë pjesë, se besoj që këtu ande ka me përfundu përveç shtalës. Këtë shtalë dhe manë është përfundu, shtalë përfundu, komplet, të ashtë i ka rëthoja. Po. Këtë ka më konë që atë ku ashtë shkylla e mora, të ka më konë një dirë, më honë të rishtë dhenë më hi këtu. Edhe ka marrë rëthuaj edhe mëhonë qështë që dhe këtu kanë mëhonë dyrë të mëllarja. Po. Mëhonë i qëllë dyrë të hi me kamion, me bager, me hi e këplihin me në nështalë të dhe. Edhe i më shkut mëhonë me që të kanë këtu, unë asë këtu ka marrë një hangar tjetër i ushqimit. Po, këta e ke mendu krejt, bëllë më thanë... Po, po, zdo të gjanë është e mendu me zdo të gjanë është me planë. Qa ka marrë, qështë ka marrë. Po, për pjesën e traktora, përshë atje bagirën të punu... Traktorin e kemi qëtatër... Jënë t'jujt, krejt? Po, tunet jënë krejt. Traktorin e më homi të nga vigle, atasht, bagirën e kemi tunet. Bagirën e dy kamion e kemi tunet. Sa ka qenë e fështirë në shta për pjesën e punëtorve, gjatë qyre të dviteve për ty, me marë punëtor më punë? Po, qyre tash punëtor më punë, që ta për më një dhe kemi vëtë që ata që punë me bagirë. A për ka qenë sa hi e vështirës, dhe më honë mund për i bjeshkëm ka bo lasë dhe më arë me bojt ushqimin e deleve se s'ka pas të më honë punëtore nuk kom pas. Dhe dhe nuk e dojnë këtë pjesë? Në ka shumë se nuk e dojnë fortë dhe që atyre, po në kur të thush diku në qa fillë dhe vetë qa ki më punu, qa si ti ka dzesh për qka për të më arë.
Po. Ma më arsye tash unë do të marr ty dieshke, milion dele dikujna atje, marr me bëjt ushimin poshtë. Po, ju mbjesh shkon një krejt familja apo vetëm te? Unë dal me shoqe në fmi. Po, edhe atje që ndroni sa muj? 5.5 dhe në 6. Atje është natyra edhe më e mirë. Atje është natyra edhe është dhenit që e du mas shumë të une. Në cilin bjesh këtë? Dalje në Rodopole, ofër Muknes edhe Vojdovit është. Do më thonë, e tregove për pjesën e punëtorve që është vështirë, po nështë ta besoj që pjesa e mblektorisë, është punë e vështirë, po ka mas shumë të fitime? Po në malë, punë e vështirë është, mblektoria, ama ka edhe fitime ka, po edhe për ato që i dalë, është shumë punë e mirë. Po, qka ju preferon krejtë fërmerve? Si aty në tradicional që në të vjetër, po dhe aty në vëtrive që ty të shohin edhe thojnë hajde t'ja një sedhonet. Qyre, për ata të vjetrit nuk kom fjallë hetë, sa ta nashti din o ma një sedhonet. Jo dhe nashti, po dhe din. Për këta të rritë, ju kësha thonë, mërme me këtë punë se ja vlerë më morë në ta. Kjo është puna që unë të regurë ma herë, kjo është puna që e du mas shumë ti, edhe nuk ma mërë menja me kush gjatë tjetër më morë. Në dërtimtaria konë për mu, ishte gjënë sa komponu 17 vite, edhe e du shumë dërtimtarim. Po. Edhe jam njësë që sajnë a forti kur, po e kom lëmë. Një rogë mujurë akone ja. Një rogë mujurë edhe nuk kom mujtë mja dalë fort ashtu, me ta. Pa. Krej si kom bërë dele, krej si të gjatë e unë ka në ru, mu më tonë, ishte gjënë ka në ru, krej si kom bërë dele. Në unë që 8 vite, shem bagjet, kamionat, kom bletë tokë, i kom marru 2 shmija të reja, me ndihmen e vlazneve, po. Edhe teme, normal. Edhe krejt këto prej dele? Krejt dhe më honë prej deleve edhe prej që ti bagjeve që shumë. Se e bën në shta shqitjen e tyne? Normal, e bën shqitjen e tyne në kurbonë e mas shumë. Mm-hmm. Po të unë e ka kinxja non stop. Po. Non stop ka kinxja dhe më honë për kusheli, dhe kërkeset. Dhe më honë është po një shqitje shumë e madhe në vakt kurbonave. Mm-hmm. Po dhe tashti dhe më honë kërën konë festat, edhe tashti ka pas shqitje shumë madhe. Dhe më honë, përvesh njësën mu harë gjukë i nxatë, që ka këm pas kërkis. E ko gja, baba më vetë ka ki ma, dhe shë po për jema dhe do. Amo, besoj që tash numri rritët edhe... Besoj që kom rritë numri nga petë ku jëmë konë me të unë. Po vazhdojmë na edhe po ishtim rana. Hajde. Ta shushimin këto veç se pehojnë, edhe kjo dhe më thonë përfundan këto dita. Po, dhe më thonë drejta, dhe më thonë që po, në gjysh dite që e qesëm që kjo është përfundimi ti, dhe më thonë zë gjatë. Po, në mëramje, s'ko nevoj, po e po vjeq... Në mëramje e qesëm, po pak ma pak, dhe më thonë se e kanë silajën e rrën, po e qesëm ma pak, po qështu, dhe më thonë që kjo është. Për fund, qysh ndihësh me krejt të arritjet e tua? Për fund për të regoj, ndina... Edhe, para se më më tregu këta, du më më tregu për pjesën e firmës, se e ke ndërtu krejt, po i pashtë veçan këto pjesë e drurit, ushimit? Po, e veçan të shahin kjo pjesë e drurit, edhe, jo, du më më qëta që e komaru e në qështu, këvjena, të komaru du më jonë për një alqit, du më në mesilashe, me grune, me krejt, du më në shme qitë ljuzje tjera për jashtë, për mja qitë grunin, po është kjo, për më dhomë pronë mja qesin sonën kënina, ato vështë që sajtë është këtu e nëzirë. Do mja qitë vesh grunin, ose cilozin, që këta është kjo këmë qitë, e kanë dhe më honë, dhe më honë dhe transione i dhunë që këtë jetë i granë. Dhe më honë,
dy rrode, me fjallë tira e lunë, që ki njëti grajë, për dretë edhe për sanë. Edhe, që shë bënë mundi kje pjesë? Valla, unë e për të regoj sinceris, se unë e ndihna shumë, shumë i lunë të me kje pjesë. Edhe s'me ndonë asë njerë mu dërzu? Ajo, absolutit. Me i lunë asë njerë? Absolutit, jo. Absolutit, jo. Qëka i kështë thonë në rinis të Kosovës? Qëka më thonë aty një? Ata më migu mu kërkush jashtë nuk delë kohë. Edhe e di se thërë hu qëka ko ka punë ati që po folë ta. Po punën e sa të mundin në Kosovë se edhe këtu ka pore, ka pore. Merë në me butësi, merë në me bletëri, me që të punë, merë në se ja vlerë mu mojnë ta. Ka që komë ta. Faleminderit shumë që i ndave këto me ne. Faleminderit të ty. Edhe shpresoj që puna ka murit ende, numre i tyne ka murit ende, që ashtu që shte me ndënë, 400 copa. Edhe të rojë punë sa matë më barë. Faleminderit. Faleminderit shumë.